Faleminderit shumë, i nderuar kryetar, kolegë deputet, ministre, të nderuar qytetarë të vendit. Sot me të vërtet pamja në sallën e kuvendit të Republikës së Kosovës tregon shumë. Tregon shumë se ku është qeveria e majtë. Qeveria e majtë e cila e vrau të vetmin element të barazis në shkollat fillore të Republikës së Kosovës. Me të vetmin element që nxënësat e Republikës së Kosovës janë ditë e barabart ka qenë një shtatori, kur prej shpalljes e pavarësisë e tutje, ata mbi bankat e tyre me datën 1 shtator i kanë gjetur të gjitha librat dhe tekstet mësimore. Këtë vit, Ministria e Arsimit dështoj të bëj pazar me shtëpit botuse, dështoj të merret vesh, dhe dul në konferencë 4 ditë para se të filloj viti shkollor dhe ju tha prindërve, me qenë se ne nuk po mund të apërbalojmë koston, me parate ministrisë që të furnizojmë me libra, atëherë po ja u kalojmë juve mjetet e ju përballojeni këtë kosto. Në qershor të këtij viti, Ministria e Arsimit, vetë ministria në përgjigje televizioneve nacionale, ka thënë që për vitin 2023-2024, nxënësat do t'i kenë librat prej klasës së parë, librat e reja deri në klasën e 9. Tash ka ndryshuar vendimi, për pas që nuk i ka furnizu me libra, ka vendosë që prej klasës 6 dheri në klasën e 9, fëmive të ju jap libra të vjetra, ato të cilat janë përdorur vitet e kalume, gjë cila nuk ishte ndodhur në Kosovë për vite me radhë. Dhe sot, qeveria e popullit e shpresës, qeveria e 51%, nuk është në kuvend, nuk është qeveria, nuk është asë një deputet i mazhërancës. Me të vërtetë, si që tha, nuk po e dim prej kujt po e këni, kujt po ja keni friken, në qofë se e keni me të drejt, në qofë se mënyra e kompenzimit edhe pse antiligjore, sepse ligji e thot që sigurohen librat dhe jo kompenzohen ato, atër pse sot nuk i kemi deputetet e mazhërancës që të vinë këtu dhe të përballen sot me kritika tona. I kemi pa prej javës kalume radhët e gjata në për librari. I kemi pa print të cilët prej Kaçanikut ju duhet me udhëtu dhe me ardhmë ferizaj, sepse në Kaçanik nuk ka librari fare, me lanë vendin e punës, me ardhë edhe me i kërku librat. E kemi pa ministren e cila me shumë vones ju thanë prindërve që mos i bleni librat pa i marë listat e rekomandume prej mësuzve. Kemi pa prindër të cilët i kanë shëtitur deri në 5 librari shtëpi botuse për me i gjithë librat e tyre, sepse në një klasë, fëmija kanë libra pe 4-5 shtëpive botuse. Dhe një prind kur shkon te Dugagjini nuk i gjen librat e Albasit, as nuk i gjen librat e librit shkollor, dhe as nuk i gjen ato të shtëpisë botuse Berati. Të gjitha këto kokçarje ju keni shkaktu prindërve. Edhe një minut. Çka me prindërit të cilët janë asistentë sociale, me ata të cilët nuk po mund të aplikojnë, e me të tjerë të cilët llogaritë bankare i kanë të blokume. Të gjitha këto janë probleme. Besoni ose jo, ky vit ka me u përmbyll, edhe na kemi me qenë dëshmitarë se cili prej nesh, që ka me pas në se cilin klasë, në se cilin shkollë të Kosovës, fmi të cilët deri në fund të vitit nuk kanë me i pas komplet librat. Dhe sot, ministria del dhe kërkoset qoftë me numrin aplikimeve, qoftë me bugjetin të cilin e kanë da. Mirë po, në pamundësi për të kry punë dhe përgjësit e veta, ajo po i bartë këto herë të mësimdhënësit, herë të drejtorat e shkollave e herë të prindrit. Dhe kjo nuk është në regullë, për këtë kemi thirë seancë të jashtëzakonshme, këtë debat nuk është ishtërruar dhe duhet të përsëritet kurdo që të fillon sesioni vjeshtor dhe kurdo që e kemi prezencën e deputetve. Ju falenderoj.